Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live, unë jam Elisa Gjerani, së bashku do t'jemi në Vim. Mbledh në fuqi masares në Burg për biznesmenin Pëllumb Gjoka, për të cilën ky i fundit kishte bërë ankimim në gjykatën e posaçme për zëvendësimin e masës së sigurisë. Për të tjera detaje, kam kolegun Ermal Via. Ermal, të përshëndes, cilat janë të dhënat që ke mundur të sigurosh lidhur me këtë informacion të minutave të fundit? Elisa, në fakt, ka qenë avokati i mbrojtës i Pëllumb Gjokës, i arrestuar më herët në saj të operacionit Metamorfoza, që i ka kërkuar gjykatës së shkallës së parë zëvendësimin e masës sigurisë nga ajo aresti në Burrë, një mas tjetër sigurie me pretendime në fakt se pikërisht aplikacioni Sky apo SC i cili është përdorur, po themi nga prokuria posaçme që zbuloi më pas edhe grupin kriminal që kryente ekzekutime, që kryente porosi për vrasje, gjobvënje apo edhe vepra të tjera penale, të mos cilësohet si i lishëm nga ana e gjykatës, por gjyqtarja posaçme Atalanta Zeqira e ka rrëzuar këtë kërkesë të avokatit të Pëllumb Gjokës duke lënë që masa ndaj tij të vazhdojë të qëndrojë pra i të hetohet në masën e arrestit në Burg. Kujtojmë në fakt që Gjoka është arrestuar verën e vitit të kaluar ku nga po themi komunikimet që u zbuluan aplikacionet Sky ECC rezultonte se pikërisht biznesmeni Pëllumb Gjoka porosiste kryerjen e disa gjërave kriminale pra kryerjen e një ekzekutimi përmes një personazhi të njohur të botës së krimit, sikundërisht edhe Bear Bajri dhe për këtë të fundit Gjoka kërkonte në fakt përmes tij ekzekutimin e një ish-punonjësi të policisë së Burgjeve për një konflikt që ky kishte pasur, bëhet fjalë për Kleanthin Musa Belliun. Por ky fundi në fakt i shpëtoi atentatit që u organizua nga Bear Bajri, por me shkëmbim me një tjetër personazh të njohur siç ishte Ervis Martinaj, ku detyrën për të kryer ekzekutimin e kishte grupi Ervis Martinat, por fatmirësisht Kleanthi Musa Belliu i shpëtoi këtë atentati. Pjesë së njëjtës dosje janë edhe disa persona të tjerë, sikundër janë edhe ish shefi forcave operacionale Olton Bistri apo edhe ish drejtuesi prokurorisë Xhevari Lita, ku këta të fundit kanë ndihmuar anëtarët e grupit kryesisht në përcjellje të informacionit apo edhe në vepra tjera penale për të cilët janë arrestuar edhe këta së bashku me Pëllumb Gjokën. Tashmë, ai do të vazhdoj të hetohet në masën e arrestit në Burg. Të falenderoj, Ermal Via, për raportimin e kryer. Dhe nisë sot sesioni i ri parlamentar, disa ligje dhe nisma të rëndësishme pritet që të kalojnë në agendën e kuvendit, mes tyre veçohet amnistia penale, avokati i popullit apo reforma zgjedhore. Por për miratimin e tyre kërkohet edhe vota e opozitës e cila prej muajsh bllokon punimet e parlamentit. Në vijim për këtë çështje do të ndalemi me juristin Jordan Daci, por për më tepër informacione, sigurisht që do të kalojmë në të tjera zhvillime, Plaren Tëndreca do të jetë deputeti më i ri në kuvendin e Shqipërisë, KQZ vendosi sot të jap mandatin për vendin e Lond Bosh në kuvend nga Arben Ahmetaj. Ndreca rezulton i pasur në formularin e dekriminalizimit dhe kryekomisioneri Ilirian Celibashi morin vendimin për t'i dhënë mandatin. Deputeti më i ri i kuvendit Plaren Tëndreca do të duhet të betohet në seancën plenare. Qeveria shqiptare ka parashikime optimiste për ecurinë ekonomike nga 2024 deri në 2026. Turizmi dhe ndërtimi përcaktohen si dy prej shkallëve që do të nxisin rritjen ekonomike, e cila për këtë vit vlerësohet të arrijë në 3.7%. Inflacioni pritet të kthehet në objektiv këtë vit. Pavarësisht sfidave dhe krizës së çmimeve, qeveria shqiptare ka pritshmëri optimiste për ecurinë ekonomike të vendit. Në programin ekonomik afatmesëm parashikohet që rritja ekonomike do të jetë 3.7% për vitin 2024. Impakt kryesor në këtë ecuri mendohet se do të japë sektori i turizmit, pasi gjatë këtij viti operatorët turistik presin 13 deri në 15 milion turist, si dhe sektori i ndërtimit. Shitja e pasurive tek të huajt po vijon që të ketë shifra rekord në vend. Ndërkohë, më optimist të mbetet parashikimi gjatë periudës afatmesme 2024-2026, ku rritja ekonomike e pritet të qëndrojë afër 3.9%, e gjeneruar kryesisht nga kërkesa e brendshme, konsumi privat si dhe nga investimet. Turizmi dhe shërbimet parashikohet që të nxisin edhe punësimi në vend, duke pësuar një rritje me 0.3% në vit gjatë periudës afatmesme.
Në programin ekonomik theksohet se inflacioni pritet që të kthehet në objektiv gjatë këtij viti, por Banka Qendrore do të ndërmarrë përsëri një rritje të normës bazë të interesit. Presionet inflacioniste ka rezultuar në rënje gjatë viti 2023 të udhëhequra nga ngadalësimi inflacionit të çmimeve të ushqimeve dhe rënja e çmimit të lëndëve energjetike në tregjet ndërkombëtare. Rol vlerësohet se ka pasur edhe mbiçmimi fort i kursit të këmbimit të lekut ndaj monedave kryesore ndërkombëtare, i cili ndihmoi në zbutjen e presioneve të huaja inflacioniste në çmimet finale në vend. Vlerësimet e qeverisë për ecurinë ekonomike mbeten më optimiste se ato të bëra nga Banka Botërore, e cila pret një rritje ekonomike prej 3.2% për këtë vit, dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili parashikon që ekonomia shqiptare do të ketë një rritje me 3.3%. Tre makina janë përfshirë në një aksident mëngjesin e sotëm në aksin Fushë-Kryvor, për pasoj ka humbur jetën një 32-vjeçar dhe tre të tjerë kanë mbetur të plagosur. Viktima ishte Gëzim Rizani, drejtues i mjetit Skoda, ndërsa të plagosurit ishin pasagjerë në makinën Skoda, e cila u përplas me një kamion e një Benz. Si pasoj aksidentit që ndodhi pranë këtesë së Rinasit, taksi rrugor është të bllokuar për disa orë. Pas largimit të dy automjeteve të vogla, lëvizja e kamionit të Volvo kërkoi disa orë, çka bllokoi qarkullimin mjeteve dhe krijoi trafik të gjatë mjetesh në aksin rrugor Vorë-Fushë-Kryj. Lëvizja e automjeteve në këtë rrugë të ngarkuar nisi rreth orës 11:30 minuta. Ndërkohë gjatë natës janë rikthyer rreshjet e dëborës me intensitet të ulët në Tamar Vermosh, në Qafthore Bog dhe në Qafthan. Grupet e punës me mjetet bërpastruese në teren kanë bërë pastrimin e rrugëve nga dëbora dhe shpërndarjen e kripës për të evituar ngricat. Rekomandohet që drejtuesit e mjeteve të pajisen me goma dimërore dhe zinxhir kur udhtojnë në rrugët me prezencë dëbore. Qarkullimi vjen pa probleme në të gjitha akset. Në disa zona malore të vendit janë rikthyer rreshjet e borës, por i ftohti polar i ditëve të kaluara ka marrë fund në pjesën më të madhe të territorit të vendit. Këtë javë parashikohen rritje temperaturave dhe moti lagësh. Rreshjet e shiut sipas MetoAlp do të jenë të pranishme në të gjithë vendin, duke nisur nga mbrëmja sotme. Janari pritet të mbyllet me temperatura relativisht të larta që do të shkojnë edhe në 17 gradë Celsius. Deri pas mesnatës do të kemi rreshje ku në disa zona do të jenë në formë shtrëngatash. Zonat qendrore do kenë më pak përgjatë këtij episodi, ndërkohë intensifikohen në Vlorë, në Sarandë, Gjirokastra, Përmeti, Kolonja, pjesërisht qarku i Korçës ku do të ketë rreshje her pas here me intensitet dhe rrebeshe. Mbeten me rreshje dëbore zonat malore, edhe pse kemi patur rritje të ndjeshme, termometri në zonat malore shënon minus 2 gradë në qarkun e Kuksit, dhe Kuksi do të jetë edhe, si të thuash, zona e cila do të marrë më shumë rreshje dëbore në ditën e sotme, më pak do kenë zonat e juglindjes. Nga dita e martë ka dobësim të ndjeshëm të rreshjeve, mbeten prezente në territor, po janë të pakta, ka një ndërprerje të mërkurën për të rinisur sërish në pjesën e dytë të enjtës dhe të premtes një tjetër episod ku do të kemi rrebeshje, stuhi të forta ere, por në pjesën e dytë javës, pra rreshje që do të kemi të njëjtën dhe të premten, do të jenë më së shumti rreshje shiu për shkak se temperaturat do të rriten që nga nesër. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. 33 bashki në vend nuk kanë asnjë plan për të shtuar sipërfaqet e pyllëzuara. Ministria e Mjedisit dhe Turizmit kërkoi nga drejtuesit vendor që të hartojnë plane konkrete për ekonomitë pyjore. Ndërkohë ministri për pushtetin vendor premtoi mbështetje financiare. Pa parashikuar sot qeveria u kërkoi bashkive në vend që të angazhojnë dhe të hartojnë sa më parë plane konkrete për shtimin e sipërfaqeve me pyje. Ministria e Mjedisit dhe Turizmit Mirela Kumbaro theksoi se në 33 bashki të vendit nuk ka asnjë plan për mbjelljen e pyjeve, duke përjashtuar Tiranën e Elbasanin. Nuk e fshe dot që fatkeqësisht rreth 8 vite u bën nga kalimi i pyjeve në administrim të bashkive dhe 4 vite pas hyrjes në fuqi të ligjit për pyjet, na rezulton se më shumë se gjysma, pra 33 bashki, nuk kanë asnjë plan mbashtimi.
ka bashki që gjatë gjithë periudhës 8 vjeçare që administrojnë pyjet, nuk kanë asnjë shpenzim si zë investimesh në fondin pyjor. Prandaj, përfshirja dhe mirë koordinimi në nivelin më të lartë nga të gjithë aktorët, që nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, Agjencia Kombëtare e Pyjeve, tek drejtoritë pyjore në përbashki, Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor Arbian Mazniku premtoi mbështetje financiare për ato bashki që janë të gatshme të shtojnë sipërfaqet me pyje. Mbi 318 ekonomi pyjore, të cilat nuk kanë një plan bashkëtrimi, duke ndarë këto në një plan, le të themi, tre vjeçar, ne kemi mundësinë që duke filluar nga qenia ky vit në një proces të ngjashëm të duke të mbështetur nga ana e qeverisë të gjindemi për bashkive në hartimin e planit të menaxhimeve pyjore. Dhe kjo është hapi i parë. Prezantimi aktiviteteve të kalendarit kombëtar të vitit të pyjeve, i cili do të jetë sa më gjithë përfshirës, ka në fokus rritjen e sipërfaqeve pyjore dhe ruajtjen e tyre. Mbi 360 hektar u doqën nga sjarët e verës në Pishporo për rritësimin e zonës së shkrumbuar, prej javësh ka nisur mbjellja e pemëve. Deri më tani janë mbjell 5000 fidan, ndërsa prioritet do të ketë edhe ripullzimi i brigjeve të vjosës, ku erozioni ka shkaktuar dëme në tokat bujqësore. Një fidan të ri për çdo pemë të djegur. Prej pak javësh në Pishporo, ku verën e kaluar u shkrumbuan mbi 360 hektar, ka nisur mbjellja e pemëve. Deri më tani, janë mbjell 5000 fidan, por shumët e përduhen për rigjenerimin e gjithë sipërfaqes së djegur. Janë mbjell gati 5000 fidan, fidan pishe, në pjesën që kaloi zjarri, por që nuk ishte bimësi. Normalisht do vazhdohet me pyllëzim, por do t'i lihet edhe një dorë të lirë natyrës të bëj zvëncimin e saj. Roventa Sera, inxhinier e pyjesh në bashkin Fier, thot se përveç Pishporos, pem do të mbillen edhe në Cakran e zonat të tjera të prekura nga zjarret. Pjesa e Peshton Cakran dhe Krap Zgjorgoz ka marrë një sipërfaqe të konsiderueshme djegje. Normalisht ne do bëjmë në periudhën e prill-maj, do bëjmë vlerësimin e lëndës drusore, sepse duhet hequr materiali i djegur, dhe pastaj do të vazhdojmë me projektet e pyllëzimit. Prioritet do të ketë edhe ripyllëzimi i brigjeve të vjosës ku erozioni ka shkaktuar dëme në tokat bujqësore. Duke qenë se edhe gryerja e shtrateve të lumenjve për bën që të shkakton erozion në tokat bujqësore edhe më tutje, janë dy projekte të tilla. Është një projekt që është pyllëzimi në Vajkan, për edhe aty për të mbrojtur erozionin mos të përshkarjen e tokës. Viti që lam pas ishte një viti vështirë dhe me raste të shumta zjarresh në pyje në qarkun e Fierit, ku shfaqën 11 vatra të mëdha me dëme të pallogaritshme për bimësinë dhe gjallësat. Mirë, ishte gjithçka për Tirana Live, qëndrojnë në ABC News, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në korale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Pashëndetje.